Pašljerimit okrijuan Vamilton, Galerija e Arteve Figurative. Spektatorët e shumë që vizitojnë çdo ditë sallat e këtij institucioni njihen me pikturën dhe skulpturën shqiptare. Vetrat e ekspozuara në këtë galeri janë të shumta. Sot do të njihemi me disa prej tyre që flasin për epokën e madhe të popullit shqiptar, luftën tonë nacional shlirimtare. Shoku Enver ka thënë se populli ynë e ka qarë rrugën e historisë me shpatë në dorë. Këtë traditë të shkëlqyer, ne do të shohim në veprat e piktorëve dhe skulptorëve tanë të kaloj si stafetë zjarë brez pas brezi, që nga lashtësia deri në ditët tona. Kjo traditë frymëzoi dhe artistët tanë të cilët pas shlirimit me veprat e tyre e ngritën më lart. Gjithë frymëzim fiksuan ata portretet e herojve, udhëheqësve e luftëtarëve trima të det Gjon Lulit, Bajram Curit e të tjerëve. Koha në galeri kalon shpejt. Spektatorët shohin me radhë faqet e historisë që nga lashtësia deri në ditët para furtunës së madhe të luftës nacional shlirimtare. Dhe ja, dëshmori i parë i luftës sonë, komunisti Kocibako, ngriti grushti kundër shtypjes dhe padrejtësis. Shoku Enver dhe heroi i popullit Mislim Teza në ditët e konferencës së Tezës. Fjalët e partisë nisën të bëhen realitet, forcë, dhe të ngrenë në këmbë popullin e vuajtur dhe të munduar, dhe populli u ngriti i masë i vogël. Ditë më të mirë, më trime, e frymëzuan atë për të vazhduar më tej luftën për të bërë Shqipërinë trime, të lirë e të pavarur. Me jetën e tyre të re, me gjakun e tyre të pastër, ata treguan rrugën e vërtetë, rrugën e lirisë. Një bie, dhjetra, qindra, mijëra ngrihen. Edhe ata që ranë e luftuan, janë sot në zemrat e mendjet e të gjithë popullit shqiptar. Të pavdekshëm do të meten për jetë edhe 5 herojnë të vigur. Të dashur shok, shkruajtën ata para vdekjes, jemi të rrethum dhe popresim të na përshkojnë plumët e trastarve. Or ne kemi da, ma mirë me dhanë jetën se sa me trastu luftën që kemi nisë, vdekje fashizmit, liri populli. Vdekje fashizmit, gjemoj malet nga pushka partizane, ku do prita, ku do luft kundër armikut, le tjeta i shumët në numër i armatosur, ne do të thyëjm atë, do të lëm të kaloj.
Enver Hoxha, themelusi dhe organizatori i partisë dhe ushtrisë popullore të Shqipërisë, ushtrisë pasueshme partizane, qëndron në mes të shokëve të shtabit të përgjithshëm. Nga betejë në betejë, Shkrotsk, shkurt 1924. Brigada e parë sulmuese dëgjon thirrjen e komandantit të saj shokut Mehmetshiu. Optimizëm e gatishmëri e gjithë brigadës e një trupi vetëm për t'u përgjigjur thirrjes së partisë, të udhëheqë fiton të dashur shokut Enver. Njëzëtë e gjashtë qershor 1924, divizion i parë sulmues niset për në Shqiprinë e mesme e Dveriut. Sulmi ynë është i pandalshëm. Komandanti dhe ushtarët, Enveri me partizanët, gjithmonë pranë, gjithmonë gjumë me popullin. Gruaja shqiptare gjithmonë ka luftuar. Në luftën nacional shqirimtare ajo gjeti rrugën e saj. Me pushtën në dorë ajo luftoi për lirinë e vendit dhe për lirinë e saj. Ajo bën nën, motër e partizanëve dhe luftëtare e denjë. E madhe dhe heroike që e lufta jonë, vrullë ynë që i pandalshëm, revolucioni marshon e shëm, fundi i fashistëve dhe i trastarëve që i pashmangëshëm. Vdekje fashizmit, liri popullit. Akvarja jon ishte legjitime. Dy brezat, i masë i vogël, u ngritën në luftë për lirinë e vendit, për Shqipërinë. Komisari flet. Flete tregon për luftën nacional shqirimtare, për ditët e mira që do të vinë pas këtaj, për Shqipërinë e çliruar, dhe populli e dëgjon e ngrihet pas tij në luftë, në betejë të reja. Dhe pas betejave gjatë pushimit, drevim nga një cigare, shprodhemi për të sulmuar sërish deri në çlirimin e plotë të vendit. Dhja, dita e pare çlirimit, dita e pare për qafimit. Dita e që ndërove ti o që manë, erdi. Erdi dita për cilën ti dhe jetën o vojët rimi. Monument për ty o partizan, që sole lirin të cilën ne do të ruajmë si sytë e balit, duke mbajtur barutin gjithmonë të fatë.